Vazhdojmë me urdhëresën e 6 me pjesën e martesës dhe tani kemi përflisnim pra për mëkatet kundër dy karakteristikave themelore të martesës, tham që ishin besnikëria dhe pasgjithshmëria. Folëm për ato kundër besnikërisë dhe tani do flasim për mëkatet kundër pasgjithshmërisë së sakramentit të martesës. Cilat janë këto dhe çfarë është kjo pasgjithshmëri e sakramentit të martesës në kish? Pra sakramenti, kryqë, normalisht martesën në kish. I pari mëkat është divorci, që është një mëkat i rënd. Divorci e përsëris është një, sepse tani duke diçka normale, për biles, diçka progresiste, përparimtare, etjerë. Do e shpjegojmë me shumë detaje, kështu që mos bëni, dhe më thënë, mos kujtoni se po flasim për, si për kohën e mesjetës, etjerë, kemi kaluar këto kohë, tashmë përpara, kishe frikë njeri, duronte në shtepin e dru, dhe duronte, sepse nuk donte, sepse kishte turp të divorcohe, se fliste në komshia, gjithë lagje, etjerë. O, tani shoqëri kemi kaluar këto fazë dhe ne po bëhemi si perëndimi, divorcohemi, bëjmë çfarë të duam, etjerë. Atëherë, divorci është mëkat i rënd. Pse? Do e shpjegojmë me shumë kujdes dhe do flasim si çfarë bëhet në rastin e divorcis, në rastin e nëse njeriu ikën etj. E para, pse është mëkat i rënd? Divorci shkon drejtpërdrejt kundër karakteristikës së dy themelore të martesës, pra që është pasgjithshmëria. Çfarë do thotë kjo pasgjithshmëri? Flasim përpara. Për të kuptuar se pse është mëkat i rënd, duhet të kuptojmë se çfarë është sakramenti i martesës dhe çfarë është pasgjithshmëria e sakramentit të martesës. Indissolubilità. Pse sakramenti i martesës, pra, i cili është i themeluar nga vetë Jezu Krishti në darkën e Kanës, është i celebruar, kujdes, shkruajni mirë këto, dëgjojeni me kujdes këto elementi, themeluar nga vetë Jezu Krishti, pra, në darkën e Kanës, i celebruar nga përfaqësuesi i tij Prifti dhe i administruar nga Nosja dhe nga Dhëndri, që janë dy ministrat e sakramentit. Pse ky sakrament që ka këto karakteristika, këto elemente që sa po tham, është i pasgjithshëm? Sepse e ka thënë vetë Jezu Krishti. Kur i pyetur nga farizejnë, pikërisht në lidhje me divorcin, të cilin Mojsiu e kishte lejuar përpara, Mojsiu e kishte lejuar në Testamentin e Vjetër, lejohej. E pyesin, po, çfarë mendon ti Jezus për divorcin? Tani, se pyesin tamam kështu, po i bëjnë disa pyetje pak si provokuese për ta futur në kurth si për herë, por normalisht asnjëherë Jezusi nuk kanë mundur ta t'ia hedhin, ta fusin në kurth, sepse ai është super inteligjent dhe është pra nes, është biri i Zotit normalisht, por Jezusi përgjigjet qartë dhe troq kësaj pyetje në lidhje me çfarë mendon ai për divorcin. Atë rregullore, thot Jezusi, në Marku 10, vargjet nga 5 deri 9, nëse doni të shkoni ta lexoni. Jezusi përgjigjet kështu. Dëgjoni me vëmendje. Atë rregullore Mojsiu e shkroi për ju, për arsyet e kryeneqësisë suaj, kokëfortësisë, të themi ne. Por në fillim të botës, hyi i krijoi mashkull dhe femër. Prandaj, njeriu do ta lërë babain e vet dhe nënën e vet dhe do të bashkohet me gruan e vet. E kështu të dy do të jenë një trup i vetëm. Këndej pra, nuk janë më dy, por një trup i vetëm. Prandaj, çka bashkoi hyi, njëriu të mos guxoj ta ndaj. Kjo ishte përgjigje Jezu Krishtit në lidhje me divorcin, i pyetur nga farizejt. E kemi të shkruar në Marku 10, në Ungjillin sipas Markut 10, kapitulli 10, vargjet nga 5 deri në 9. Unë lexova vargjet pra nga 5 deri në 9. Pik, mbaroj. Nuk besoj se ka nevojë për fjalë të tjera, kështu që edhe po deshi vet papa, ta marrim tani papën, që zgjidh një martesë, kurse si nuk mund ta bëj. Sepse Jezusi ka thënë, e lexuam, njeriu të mos guxojë të ndaj atë që ka bashkoi hyj, pra martesën në kish. Del qartë se divorci, jo vetëm që është mëkat, por është krejtësisht i papranueshëm nga kisha. Domethënë, nuk mund të konceptohet ekzistenca një divorci. Se ekziston fare divorci për kishën, sepse Jezusi është treguar shumë i qartë. Për biles, më duket gati si me një ton kërcënues, nuk e di se si e morët ju, po kështu më duket gati, dhe më thënë mos godzoni që të ndani atë që ka bashkuar hyj, pra mos godzoni që të zgjidhni martesën, sepse është e kotë, nuk zgjidhet, sepse i krijoj edhe e shpjegon edhe pse,
Jezusin, që ose ne ledzojmë e vëmendi këto fjalë, ka gjithë shka aty brenda, ka pse në gjithë shka je, pra që vetë ashtu i ka kryuar hyj, mashu dhe femër, pastaj kur ato bashkohen, lën në lën baban, pra lën gjërat kryesore, elementet kryesore, afektet kryesore, edhe bashkohen në një trup të vetëm, në një shpirt të vetëm, ashtu sikur thuhet për pikërisht për sakramentin e martesës. Prandaj është diçka shumë e rëndë, shumë e rëndë nëse zgjidhet. Shumë e rëndë, edhe nuk mund të zgjidhet sepse janë bërë tashmë një trup i vetëm, nuk mund të kthehet mbrapsht, më kuptoni? Prandaj duhet të ketë një përgatitje shumë të fortë, kemi folur shumë gjatë, nëse ju lexoni pjesën e fejesës, si duhet të jetohet fejesa me 22 fejuarve të krishterë etj. Prandaj kemi folur shumë gjatë, nëse ju e lexoni është një katekez shumë e gjatë, pikërisht sepse martesa në kishë është diçka serioze, përveç se diçka shumë e bukur, shumë e mirë me efekte për zemrën e për jetën e njeriu shumë të mëdha, por është edhe diçka shumë serioze dhe me shumë përgjegjësi. Pse po shikojmë tani pra? Por okay, e morëm vesh, pra e morëm vesh Jezus, okay, pra martesa është e pazgjidhshme, nuk mund të konceptohet divorci, por lindin ca pyetje të tjera, të drejta, lindin ca pyetje të tjera, besoj më një herë, ashtu sikur zakonisht njerëzit i bëjnë këto pyetje kur flasin kundër divorcit në kishë, kundër divorcit, kundër martesës në kishë etj. Por në të rastet të rënda, ku bashkëtesa me dy bashkëshorteve bëhet e pamundur, si bëhet? Njëriu duhet duroj si s'bën? Është një nga pyetjet, Jo, në rastet të rënda, të vështira, si për shumë kur bashkëshorti, nuk besoj se është shumë i shpesht rasti kundër të bashkëshortja, por ndoshta mund të ndodhë, kur bashkëshorti fatkesisht ushtron dhunë ndaj gruas, kur abuzon me drogë, bashkëshortja, me alkohol, me bigjoz, duke vënë në rrezik kështu jetën e familjarëve dhe trashëgiminë e familjes, apo kur e trajton gruan pa asnjë lloj përpjekje për të ndryshuar sjellje në mënyrë të vazhdueshme, duke çuar kështu gruan e shkret në një lodhje nervore, depresion etj. Dhe në raste të tjera të rënda të ngjashme, është i pranueshëm dhe nuk është mëkat, kujdes, dëgjoni me vëmendje, dhe nuk është mëkat divorci civil. Kujdes, vetëm divorci civil që bëhet për të ruajtur, pse pranohet, pra për arsye të drejta, dhe më thënë për të ruajtur në rastet në qose ka këto raste që përmëndë më sipër, ku mund të vëhin në rrezik shumë gjëra, bëhet për të ruajtur disa të drejta si jetën e familjarëve dhe trashëgimin, apo ekonominë e tyre. Si për shumë kura ju humë të gjitha të mirat në bigjoz, është diçka e tmerrshme, nuk mund bësh dhe të ngelësh pa shtëpi, pa jashtë. Normalisht aty duhet të ruhen, duhet të prezervohen të gjëra. Pra, janë të pranueshme divorci civil dhe ndarja fizike e bashkëshorteve në kuptimin që nuk mund të që mund të jetojnë në shtëpi të ndryshme për arsye sigurie, si për shembull kur shtrohet dhunë, kur abuzohet me alkool, me drogë, apo edhe nëse gruaja apo burri nuk arrin të durojë më tradhtinë e poshtër të bashkëshortit. Kur flitet për dhunë, flitet për çdo lloj dhune, se kam dëgjuar kohë të fundit për një rast, një grua që kishte bërë pikërisht një gruaj krishterë që ndishte edhe biles një rrugë të krishterë shumë të mirë, por që kishte bërë, ishte detyruar që të bënte ndarjen fizike, divorcin civil akoma jo, ndaj bashortit të saj me dhimbje të madhe, sepse ai ushtronte të dhunë në fakt psikologjike, jashtëzakonisht shumë të fortë, dhe po e shkatronte moralisht, përveç se tradhti të vazhdueshme e tjerë. Dhe kishte provuar ta falte, ta ndrejqte e tjerë herë, shumë herë, por se kishte arritur për momentin, kështu që pra, ky ishte një rast. E ka edhe shumë raste të tjera të rënda si ky, shumë më të rënda etj. Tani, kjo pra mos mendoni se janë të çmendur ato të kishës se duan të keqen në çdo lloj rasti, duan të keqen në njeriu, duan që t'i shkatrojnë dhe të ta zhdepin me dru, por mjafton që të mos ndahen. Pra, e kuptuam se nuk është ashtu, divorci civil dhe ndarje fizike, në kuptimin që nuk duhet të jetojnë më në të njëjtën shtëpi, në të njëjtin në të njëjtën qati, s'mund të jetojnë më. Pra, në këtë kuptim, pra në këto raste lejohet divorci civil dhe ndarja fizike e bashkëshortëve. Në asnjë rast, as në këto të sipër përmendurat që po flisnim tani, nuk mund të pranohet divorci në kuptimin e zgjidhjes së sakramentit të martesës, sepse është i pazgjidhshëm, thamë. Nuk është kokëforci, nuk jemi fiksuar në të krishterët, ato të kishës, klerë e tjerë, por nuk mund të bëhe, sepse Jezusi ka dhënë paralajmërimin. Asnjë njeri të mos guxojë të ndajë.
Çfarë do thotë kjo tani konkretisht, konkretisht? Që edhe pse mund të jenë ndarë në mënyrë civile apo fizikisht duke mos bashkëtuar tashmë, tha më sipër se raste lejohet e tjerë e tjerë, është biles në një herë nevojshme fatkeqësisht. Por edhe në qoftë se ka ndodhur kjo, ato përpara Zotit, kujdes, përpara Zotit vazhdojnë të jenë të martuar, burr dhe grua, bashkëshorë dhe bashkëshortë. Është kështu sepse është i pasgjithshëm. Është i pasgjithshëm sakramenti i martesës. Prandaj ato vazhdojnë të jenë të martuar edhe pse janë të ndarë civilisht, domethënë në mënyrë civile, për të ruajtur të shikimin jetën e tyre në ato raste të rënda që tham, apo janë të ndarë fizikisht, gjithmonë për të ruajtur jetën e tyre, për të prezervuar domethënë sa siguri e tjerë. Nuk janë lojra fralësh, pra janë respektimi fillë për pe i fjalëve të Jezusit. Nuk mund të guxojmë të ndryshojmë këto gjëra, këto fjalë që ai ka thënë. Akoma dhe më konkretisht, do të thotë që ata kurse si nuk mund të rimartohen në kish, qoftë sakramenti ka qenë i vlefshëm, për shembull fakti se burri është pianec apo i dhunshëm, pas martesës nuk e bën një të vlefshëm sakramentin, sepse në momentin që janë martuar, nuk ka qenë i tillë ai. Ndoshta ka filluar të jetë i tillë për disa probleme që nuk i dihet si ekonomike, familjare e tjerë, ka filluar pas 2-3 vitesh nga martesa, edhe 2-3 muajsh, por sakramenti në momentin që është bërë, në momentin X, në datën X, ka qenë i vlefshëm, sepse në atë moment të dy kanë qenë të përgjeshëm për atë çka po bëjnë, ndoshta edhe duheshin në atë moment, kështu që sakramenti i bërë në atë moment ka qenë i vlefshëm. Prandaj nuk mund të zgjidhet sakramenti, edhe duke qenë i vlefshëm, nuk mund të divorcohen në kuptimin të rimartohen në kish. Por nëse është e nevojshme mund të ndahen, siç u tha më sipër, fizikisht apo në mënyrë civile. Po ashtu, edhe pse për rastet e rënda, pra të lartë përmendura që nuk jetojnë më së bashku, ose për rastet kur divorcohen pa shkaqe të rënda. Kur divorcohen pa shkaqe të rënda, kujdese, ai që kërkon divorcin kur në mëkat të rënd. Ai që kërkon divorcin për shkak jo të rënd ose për biles për një shkak krejtësisht koti, siç mund të jetë ai që burri, tani më falni që marr gjithmonë burrin, po mund të jetë edhe gruaja. Un po marr burrin, do mos ofendohen burrat. Pra, sikur burri, për shembull, dashurohet me sekretarin e tij, kjo është nga ato gjërat e telenovelave, por që ndodhin fatkeqësisht me të vërtetë. Pra, dashurohet me sekretarin e tij, traton gruan e tij dhe don të kërkoj divorcin sepse ai do të shkojë tashmë me sekretarin që është më e re, më bukur e tij. Normalisht është mëkat i rënd ky. Tani po e themi shkurtë, se mund të ketë edhe shumë gjëra më të komplikuara, mund të ketë edhe pse në ti burri, pse ndoshta ka shkuar, ka patur shumë raste kur edhe gruaja ka lënë mas dore, marrëdhënien e tyre e tjerë e tjerë. Nuk po bëjmë psikologji këtu, duhet psikologu. Ne po themi konkretisht akti i bërë, pra fakti që ai bën kështu është mëkat i rënd. Është mëkat i rënd në lidhje me të, në lidhje me atë që e kërkon divorcin, jo normalisht ai që e pëson. Për shembull, në këtë rast gruaja që trajtohet dhe burri së cilës shkon me sekretarin, ajo s'ka asnjë lloj faji, përbilës është viktimë. Por asnjëri nga këta të dy, po morëm shembullin, por mund të jenë edhe shembuj të tjerë, nuk mund të rimartohet në kish dhe nuk mund të ketë një marrëdhënie me njëri tjetër. Kujdes. Qoftë se kanë marrëdhënie me njëri tjetër, sado që të ketë kaluar shumë kohë ndoshte nga ndarja, sado që të duhen seriozisht të dy tjerët për ky njeriu i marrëdhënies tjetër, është mëkat i rënd. Është mëkat i rënd pra kjo lloj lidhje. Pse? Sepse mund të quhet një tradhti bashkëshortore e vazhdueshme në rast se është tashmë për shkakun kjo gruaja. Tani e di se duket diçka e çuditshme për mentalitetin e kohës, por kjo grua që është trajtuar, normalisht burri ka bërë mëkatin e rënd dhe e ka bërë epik. Por edhe kjo gruaja që e ka pësuar le të themi divorcin, pra kjo gruaja burri së cilës iko me sekretaren, qofse kërkon të rimartohet në kish, dhe se si nuk mund të rimartohet. Por edhe në qofse pas sa vitesh e merr veten e tjerë, edhe gjen një burr tjetër i cili kësaj radhe edhe mund ndoshta edhe e do me të vërtetë e tjerë, nëse kjo grua pra ka një marrëdhënie seksuale, lidhje pra me prezencë marrëdhënie seksuale, sidomos kjo është e rëndësishme me këtë burrin tjetër, se nëse janë sillen si dy shok, është mjeci, nuk quhet marrëdhënie dashurore, quhet marrëdhënie shoqërore thjesht. Pra, nëse ka një lidhje kjo gruaja, kryen mëkat të rënd kjo gruaja, sepse është pra duke bërë një tradhti bashkëshortore, sepse tham, edhe nëse ato ndahen tashmë përpara Zotit,
vazhdojnë të jenë burë e grua, edhe pas 2 vitesh, edhe pas 10 vitesh, edhe pas 50 vitesh nga ndarja e tyre fizike apo civile. Më kuptoni? Sepse sakramenti që ato kanë bërë në kishë, që ka qenë i vlefshëm, është i pazgjedhshëm. Tani disa për jush do të pyesin më njëherë. Çfarë faj ka ai apo ajo në këtë rastin që morën me sekretaren e tjerë, kjo gruaja për shkret që ka pësuar divorcin, pa e dashur, që e ka tradhtuar burri i saj dhe ka ikur me një tjetër. Çfarë faj ka ajo? Në fakt asnjë faj, kjo e shkreta, në qoftë se është një burri i shkreti. Është një padrejtësi e vërtetë që i bëhet, është një kryq që kjo grua, ky njeri duhet të mbart dhe një sakrificë e madhe, është me vërtet një sakrificë e madhe që duhet t'ia bashkëngjisë. Flasim këtu për të krishterë, normalisht, sakrificës o Jezu Krishtit në kryq. Pra, nuk mund të lidhet më mas njëri tjetër, është destinuar të jetoj vetëm. Tani, to pyetje bëhen pak si me spes, le të themi, për ta treguar që është më tragjike se që është, por edhe e thënë kështë duket pak tragjike, por në praktik, unë do të përgjigjesha po. Dhe me thënë, edhe në qëse krejt pa faj ka pësuar këtë padrejtësi të divorcit kjo grua e shkret, është detyruar të bëjë kështu, sepse sikur e përsëritë mira herë, për para Zotit, kjo njëri, ashtu sikur dhe ai tjetër që e ka lënë padrejt, a e ka kryer mëkat super të rënd, edhe në qëse spëndohet ka punë ai. Por, kjo grua vazhdon pra të jetë martuar me atë burri cili, pa pritmës, është shmendur e themi në thonjzë dhe i ka ikur truri, si kur thonë, e ka shkuar me sekretaren, e ka lënë gruan me 5 fëmijë vetëm etj. Duke bërë normalisht një mëkat shumë të rënd. Por edhe kjo grua pra nuk mund të martohet më. Nuk mund të ketë më marrëdhënie dashurore me një njëri tjetër dhe seksuale pra me një njëri tjetër, sepse martesa është e pazgjidhshme, sakramenti. Cili është ndryshimi pra? Cili është ndryshimi është se kjo e shkreta bën këtë sakrificë, por si njëri i drejt dhe i bashkangjitet tham kryqit të Jezusit, që Jezusi e shikon vuajtjen e këtij personi me të vërtetë dhe jo për llafe, dhe i qëndron pranë duke e ngushëlluar me të vërtetë, nëse njeriu kërkon pra në këtë rast të afrohet Zotit, Zoti i qëndron, nëse mua më qëndron afër tani shumë, ti njeriu i qëndron le të themi akoma edhe më shumë, sepse po vuan pra, po vuan ja zakonin shumë. Kursa i tjetëri thamë që ka kërkuar divorci në mënyrë krejt të padrejt, ka bërë më katë të rënd dhe në qosë nuk pëndohet as dhej në momentin e fundit të jetës, shkon në ferë. Për kundrasi, qofë se kuj fundit pëndohet tani, se mund të dhe të pëndohet, i kërkon fali gruas, i kërkon fali Zotit, rëfehet, ndërën jetë sinqerisht, pëndohet, bën pëndes të fort, të madhe. Më mirë të tishtë që ribashkohen të dy persona, por mund ketë sa raste, për shumë kur kanë kaluar shumë vite, kur tashmë nuk është mundur më që të ribashkohen si përpara, po jo, që të bashketojnë si më përpara si dy bashkëshort, mund ketë edhe këto raste. Por në përgjësi pra, në që sa i pëndohet me të vërtet, kryen pëndesën e tije, kujdes me pëndesën një njëri që ka kryer një mëkat të tjilë, ky njëri falet nga Zoti. Pra në qofë se ju keni bërë, keni kërkuar divorcin, të dashur miq, edhe keni bërë këtë mëkat të rënd, edhe është i tillë, por jeni pënduar, apo keni ndërmend që të pëndoheni, ndjeheni në zemër të pënduar, ju bëni hapin të, që të mbështeti në mëshirën e Zotit, sepse Zoti ju fal. Sepse mëshira e tij është e pafund. Mëshira e Zotit është e pafund. Pendesa një njeriu që ka shkaktuar këtë divorc, nuk është pra, si kur thonë zëgonisht, tani shkon rëfe, a thuaj të retë falimi Maria dhe kaq. Sikur tishtë ashtu, sikur. Si çdo mëkat i rënd, por edhe ky është shumë i rënd, kërkon një pendesë të vërtetë, shlyerën e dëmit që është bërë. Dhe nuk mund të kthehet mbrapsht, në fakt ky dëm është bërë. Do duhet një pendesë në fakt, do duhen ca sakrifice dhe ca vuaj të njeriu, do vuaj pak si shumë ndoshta. Ky njeri që është penduar, por nëse është penduar, pse të mos e falim? Pse të mos e fal Zoti dhe nëse do ajo gruaja, cilin të cilën e ka bërë të vuaj kaq shumë, nëse ajo është kaq e mirë sa ta ketë zemrën e hapur, pse të mos e falë edhe ajo, le të themi. Do ishte mrekulli. Siç do mëkati rënd, pra kërkon një pendesë të vërtetë, thamë. Divorci është mëkati rënd, sepse krijon një dizekuilibër të thellë në njeriu që e pëson, edhe në fëmijët, nëse i kanë. Përfaqëson mos mbajtjen e premtimeve që thamë janë bërë para Zotit,
Uno kishë, bën para Zotit, duhet imagjinoni kemi folur për martesën, për sakramentin. Duhet imagjinoni, sepse kështu është, pra, por ta jetë, ta ndimoni imagjinatën tuaj, duke imagjinuar që është aty Zoti, është aty Jezusi, edhe i ja bëni atij këto premtime, Jezusit, Zotit, krijuesit tonë, është diçka e madhe kjo. Edhe pra duhet përfaqëson edhe mos mbajtjen e përgjegjësive si bashkëshort, si familjar. Plagët që lihen nga divorci në shpirtin e njeriu që e pëson, e atij që e shkakton, edhe pse mund të duket krejt normale këtij në fillim, edhe pse mund të duket i lumtur, mund të themi në thonjza që ka ikur me sekretar një jetë e re, oh, plot aventura. Pse mund të duket tillë në sipërfaqe kjo jetë, pra, por plagët që i lihen edhe vetë këtij njeriu, pas do t'i shikoj, pastaj do t'i shikoj ky njerëz. Edhe plagët që lihen fëmijëve që rriten në një ambient krejtësisht të pambrojtur nga ana afektive, janë të mëdha, edhe pse në fillim pra mund duken sikur janë asgjë. Ky ishte divorci, mokat i rënë.